on this day. 1944, lindi aktori i famshëm meksikano-amerikan Danny Trejo, 80 vjeçari u bë i njohur me rolin e tij kryesor te filmi Machete. 16 maj 1953 është ditëlindja e aktorit të famshëm të James Bond, Pierce Brosnan, mbush sot 71 vjeç. 16 maj 1966 ka lindur Janet Jackson, këngëtarja 58 vjeçare, është motra e yllit të popit Michael Jackson. 1973 ka lindur Tori Spelling, aktoria mori famë interpretimin e Donës te Beverly Hills. 16 maj 1983, lindi këngëtarja me origjinë arabe Nancy Ayram. 16 maj 1986, lindi Alex Paul, DJ i Chainsmokers. 1986 është edhe viti i lindjes së Megan Fox, modelja dhe aktoria 38 vjeçare ka interpretuar në Transformers, ku fitoi dhe National Movie Award për performancën më të mirë, si dhe në 10 filma të tjerë ku veçojmë Teenage Mutant Ninja Turtles. Më 16 maj 1990, lindi aktori britanik i Games of Thrones, Thomas Brody Sangster. On this day.